lejoni që sot ju njohim me një destinacion që ka gjithçka një turist mund të kishte ndëruar. Një resort I cili mund t'ju bëjë të përhumbeni në ndjesi relaksi dhe komoditeti si askund tjetër. Një destinacion që busull ka vetëm dëshirat e pushuesit dhe pa dyshim, sot është përkthyer në gjurmën e parë dhe më të rëndësishme të asaj që do të quhet turizmi elitar shqiptar. Këmëngjes nga ka gjetur pikërisht në parajsën e bregdetit shqiptar. Ndodhemi në Melia Hotel Durrës, ku prestigji një brendi ndërkoptar bashkohet me një përvoj fantastike shqiptare. Ditë them që ky resort I standardi me 5 yje do të ketë gjurmën më të rëndësishme të turizmit elitar. Sot në 7:05 ne do t'ju sjellim përvojën e këtij resorti në 5 yje në 3 pika shumë të rëndësishme: akomodim, siguri dhe atraksione. Qëndroni me ne për të zbuluar Melia. MELIÃ Durrës është struktura akomoduese më e madhe në vend, ku në 470 njësit e saj krijon një arrati të ëmbël pushimi me një standard të lartë për të konkuruar me të njëjtën gjuhë edhe me zdeun. Me një koncept all inclusive, ky destinacion është kthyer në kryefjalën e pushuesve të huaj, ata që me padurim presin të zbulojnë Shqipërinë përmes shijes së Melia. E për të njohur më në detaj me resortin all inclusive MELIÃ Durrës, me mua është Daka, është menaxher e shitjeve pikërisht në këtë pikë. Përshëndetje, mirë se të gjej. Përshëndetje, mirë se erdhe. Të kemi ndalur në orarin tënd të punës jo më kot për të kuptuar më në detaj se çfarë ofron ky resort, për të cilin ka vërtet shumë kureshtje, jo vetëm nga pushuesit vendas, por më sa duket edhe nga pushuesit e huaj. Faleminderit që jeni këtu. MELIÃ Durrës është një resort all inclusive, është një hotel I pari në llojin e vet përsa I përket Shqipërisë, por që konkuron dhe shumë resorte dhe hotele të tjera në rajon, por dhe jo vetëm, në pjesën e Mesdheut. Është një nga perlat, ne e quaj, të cilët e kanë cilësuar edhe partnerët ta ndërkombëtar, I cili ka filluar të funksionimin e vetë në prill të 2023-shit. Jemi brand new, ose ndryshe fare të rinj, hoteli është I mrekullueshëm për pjesën e atleteve, për pjesën e faciliteteve që ofron dhe pastaj të gjitha shërbimet përsa I përket klientëve që duan të shijojnë pushimet all inclusive, një minimum qëndrimi 5 deri në 7 net përsa I përket sezonit. Dhe mirë presim miq nga gjithë bota, po dhe jo vetëm. Kosova, Maqedonia është një nga pikat tona të forta në cilën ne po punojmë për momentin. Dhe sy kureshtar, patjetër është ishim edhe ne sot, që teksa vizituam edhe hollin kryesor, ajo që kuptuam përveç toneve të elegantes dhe shikut në çdo detaj të këtij resorti, është edhe mënyra se si është strukturuar për t'i dhënë shërbimet sa më lehtë dhe sa më pranë pushuesve. Është I lehtë për t'u aksesuar. Është e vërtet, ne ndodhemi në gjirin e Lalsit, shumë afër Tiranës, 20 minuta me makinë, shumë turistë shqiptarë dhe të huaj e njohin destinacionin. Hoteli është vendosur në mes të pyllit të gjirit të Lalsit ose të gjirit të Shëmpjetrit, si që themi ne. Është një strukturë e zgjatur që përbëhet nga 3 deri në 4 kate, nuk është shumë e lartë, në mënyrë për të ruajtur pjesën e pishave dhe pemve që ne kemi në këtë zonë. Është shumë I përshtatshëm për familjarët, gjithashtu edhe për fëmijët, sepse ka hapësirë për të luajtur, ka hapësirë për të shfrytëzuar ambientet jashtë ose outdoor, pjesën e sporteve, pjesën e përdorimit të pishinave, mund të luajnë në pjesën e kopshtit që kemi ne, për fëmijët gjithashtu kemi dhe një splash park që I quajmë, që ato mund të jenë është veçanërisht I ndërtuar për fëmijët, dhe mund të kalojnë kohën e tyre të lirë. Të cilët janë të supervizuar nga stafi jonë, po sigurisht edhe prindrit e vetë. MELIÃ Durrës është pozicionuar krah projektit të mirënjohur San Pietro dhe mbart prestigjin e MELIÃ Hotels International, e nëse ky realizim ka marrë trajtën që ne shohim sot, është fal përvojës së më shumë se 25 viteve në treg të Edilal për të transformuar këtë destinacion në projekt ambicioz dhe elitar. Në këtë bujtonën sot, bashkohet edhe ekspertja e turizmit Brunilda Licaj për të evidentuar risit që MELIÃ Durrës I fal turizmit shqiptar.
përshëndes, mirëmëngjesi. Të falenderoj që sot do të më shoqërosh në këtë ecejake në Melia Hotel Durrës për të kuptuar se si përmbushen këto kritere kaq të rëndësishme në turizëm dhe në hoteleri. Melia është tashmë një realitet. Ka filluar punën prej vitesh tashmë, por janë pritur turistët e parë dhe ka vërtetuar që pikërisht ato pritshmëritë e turistëve janë përmbushur. Duke përfshirë edhe pjesën e sigurisë apo pjesën e atraksioneve, aktiviteteve, lidhjeve me tur operatorët e tjera. Dhe teksa hedhim një sy në këtë hapësirë të jashtme dhe e kuptojmë organizimin e këtij resorti. Përballë nesh ndodhet plazhi, një hapësirë mjaft e dashur për familje që do vinë dhe do ta vizitojnë. A ka një standard që duhet ndjekur? Absolutisht po. Synimi I Shqipërisë është të futet në plazhet blu, pra bandiera blu ose blu flek, I cili synon pikërisht që të ketë largësinë të themi e ambienteve e shezlonëve nga njëri tjetri të ketë minimalisht 2 metra, plus edhe pjesën e plazhit të jetë I pastër, I rregullt, cilësia e ujrave, pjesa që e qetësisë ambientale, pra shumë elemente të cilët tashmë ndiqen në Evropë dhe që po synohen të futen edhe në realitetin shqiptar. Ky destinacion me 5 yje është krijuar në harmoni absolute me natyrën, duke I dhënë mundësinë pushuesve të shijojnë detin, rërën, diellin dhe shkëlqimin e pushimeve në bregdetin shqiptar. Familjet në fakt kanë shumë opsion. Është shumë interesante të kalosh 5 ditë deri në një javë në Melia Durrës. Fillimisht përdorimi I outleteve tona, ne kemi 12 bare dhe restorante, të cilët janë mjaftueshëm të mëdhenj për kapacitet, por gjithashtu edhe për konceptin që ofrojnë. Janë të ndryshëm në menut që neve shërbejmë, kemi restoranti mesdhetar, Cape Now, I cili është I pozicionuar tek pjesa qendrore e hotelit, që lidh restorantet e tjera me pjesën e pishinës, kemi restorantin italian, Casa Nostra, I cili është I hapur pjesën e mbasdites dhe ofron pizza, pasta, furë druri, është shumë interesant. Kemi elixirin, në cilin ne jemi këtu, është një koncept për snacks, për koktejl, në cilin mund kalosh një mbrëmje ose një mbasdite shumë të këndshme, gjithashtu me familjen ose me shoqërinë. Pjesa tjetër pastaj pozicionohet tek pishina jashtë, kemi dy pool bare që janë shërbejnë pjesën e pishinave në momentin që jemi duke bërë plazh ose duke marrë reze. Dhe më pas kemi qiringito ose wrap and go që I themi ne, që gjithashtu është snacks dhe është më afër pjesës së detit. Kemi dhe dy rooftops që I quajmë ose bare në pjesën e sipërme të suitave, ku mund të përdorim pjesën e pishinës rooftop edhe që kanë një pamje shumë bukur nga Kepi Rodonit dhe nga deti Adriatik. Tipologjia e plazhit me cilin e kemi të bëjmë është deti Adriatik dhe dim që për familjet shqiptare, por edhe për turistët e huaj është I preferuar për një tipologjia. Mund të themi që do të jetë një element I shtuar dhe një vlerë në këtë rast për Melia Hotel Durrës? Absolutisht po, sidomos për familjet. Unë po them vetëm diçka një element shtesë. Jo më shumë se 5-6 vite më parë, dikush më kërkoi një informacion se ku mund të gjente një hotel ku një personazh do të qëndronte në Shqipëri me familjen e vet, me fëmijët vegjël 2 dhe 4 vjeç dhe kërkonte all inclusive me shumë elemente për fëmijët, me pjesën e sigurisë për jetën e tyre dhe me gjithë elementet të cilët për fat keq ato vite unë nuk arrita ta gjeja në realitetin shqiptar, duke filluar nga veri në jug. Jugu ka pjesën e thellësisë së detit që është e vështirë për familjet me fëmijë, duhet të jenë gjithmonë në roje të tyre, në ruajtje të fëmijëve dhe shumë kujdesshëm. Veriu nuk kishte ose pjesa e Durrësit dhe lart nuk kishte një strukturë të themi me all inclusive apo me elemente të tjera dhe është pikërisht kjo strukturë që tashmë e plotëson atë mungesë dhe mund të krijojë domethënë mundësi për gjithë vizitorët nga gjithë bota. Dhe teksa shijohet dita në plazh, patjetër që drejtohemi në hapësirat argëtuese dhe në alternativat që kemi, folëm për familjen, por padyshim që të rinjtë ta zgjedhin Melia Hotel Durrës. Duhet një hapësirë sportive për të shijuar pasdite dhe teksa ne shohim e kemi të tillë përballë nesh. Jo vetëm pjesën e fushave të sportit që ka Melia Group, por njëkohësisht dhe nën pishinat e brendshme dhe të jashtme, ku një është vetëm për fëmijët, janë elemente të cilët janë elemente të shtuar për
pjesën e aktiviteteve, janë spat, janë elementet tjera shtesë të cilat do përmbushin jetën e vizitorve, pikërisht për t'i bërë ata që të shpenzojnë një kohë më cilësore brenda resortit. Ka shumë për të bërë dhe realisht një pamje fantastike që mund të shijohet nga gjithë familja, por dhe nga grupet e të rinjve që mund të zgjedhin MELIÃ Durrës. Ndërko, duket si kur i gjithë kjo resort all inclusive ka ruajtur dhe është miqësor me natyrën. Është e vërtet? Pa tjetër, unë e thashtë dhe pak më përpara, është jemi treguar shumë të kujdesur me pjesën e natyrës që në arëthon. Ne kemi ruajtur balancën dhe nuk kemi jemi munduar që mos të prishim pjesën e kurorës, sidomos të pyllit. Si kompani, MELIÃ mundohet dhe kujdeset shumë për pjesën e sustainability, ose ndryshe kujdesit ndaj natyrës, nuk përdorim shumë plastik, nuk përdorim fare plastik, mundohemi që të përdorim letër në momentet që na duhen përsa i përket paketimeve, ndërsa menut për shembull i kemi me QR code, nuk printojmë shumë letra, po bëjmë maksimum, gjithashtu dhe në përdorimin e ujit jemi goxha të kujdesshëm që mos ta shpërdorojmë. Mundohemi që të bëjmë maksimumin përsa i përket kësaj pjese të kujdesit të natyrës që është shumë e rëndësishme. Idi, së tanë kur është arë undeshën edhe me shumë pushues të huaj që e kanë zjedhur MELIÃ Durrës, keni marrë vlerësimet e para, cili ka qënë feedbacku? Në fakt, jemi akoma në fazën e pre-opening e kemi mbyllur disi, por jemi akoma në ristrukturim e sipër, sidomos me organizimin e stafit. Ofrojmë shërbimin në jashtëzakonshëm, stafi jon është trajnuar për këtë punë, të gjitha departamentet po bëjnë një punë maksimale për ta fuqizuar çdo departament që të jetë në kuadër të standardeve për një hotel 5 yje, kështu që pjesa e review-ve ka qenë shumë e mirë. Na kanë përgëzuar edhe me emra veçanërisht, pjesën e stafit. Miqtë që ne akomodojmë në hotel janë ndërkombëtar. Në shumicën e kohës janë portugez, spanjoll, kemi francez edhe italian që tështu do të kemi. Në shoulder season ose në sezonin e ullës që ne i themi, do të mirëpresim miqtë në Gjerman, që për pjesën e tetorit e nëntorit, ata janë shumë të interesuar për Shqipërinë, sepse është ditët janë me diell, janë shumë bukur për të shfrytëzuar. Gjithë familja mund të gjejë ergëtimin dhe qetësinë, festën dhe entuziazmin, si dhe një pafundsi aktivitetesh për të emërtuar këtë hotel si shtëpinë e tyre të dytë, e ndërsa MELIÃ Durrës kujdeset që këto pushime të jenë zgjedhja juaj më e mirë. Dhe Brun, ne e dimë mjaft mirë që kushdo pushues do ta zgjedhë patjetër MELIÃ Hotel Durrës, do duhet të ketë elementin siguri dhe një brand prestigjoz i bashkuar me një përvojë shumë të mirë shqiptare, sigurisht e ofron një të tillë. Absolutisht po, unë përmenda më parë, 9 pishina, të cilat janë me kushtet lartë të sigurie, ku kanë impiantet e filtrimit dhe riorganizimit ose themi ndrimit të ujit, të cilët ndjekin normat evropiane. Kemi pjesën jo vetëm në sigurisë në pishina, për pjesën e klorit apo elementet të tjera, po kemi pjesën e ndihmës së shpejtë, pjesën e hartave të cilat shpjegojnë që të themi lëvizjen në rast e urgjencash, kemi pjesën e sigurisë kudo, në gjitha pozicione, sigurisë ushqimore, në pjesën e plazhit, lifeguardin, pra në gjithë elementet gjesh elementet e sigurisë, sepse gjithur operatorët të cilët synojnë të vinë të sjellin klientët e tyre, para se të vinë bëjnë atë kontrollin e gjithë elementet të rëndësishëm të cilët janë pikërisht jeta e klientit. Dhe ç'është më rëndësishmja është pozicioni geografik, e favorizuar nga natyra e Shqipërisë, por dhe pozicioni geografik i MELIÃ Hotel Durrës është mjaft interesant, sepse ndodhet mjaft afër portave kryesore hyrëse, atë qofshin ato ajrore apo detare, dhe gjithashtu shumë afër atraksioneve që i përkasin trashëgimisë kulturore dhe shpirtërore. Ka shumë për të parë nga këtu, apo jo?
Ka shumë, ndodhën në pozicion shumë të mirë geografik, jemi në pjesën e rëndësishme pendimore, por që kemi afër qytetin e Durrësit, kemi aeroportin e Tiranës, kemi portin e Durrësit, kemi Tiranën, kemi Krujën, por njëkohësisht edhe qytete të tjera të cilat mund të jenë, të themi, të frekuentuara Beratin, Elbasanin apo qytete të tjera Shkodra, të cilat janë afër dhe mund të frekuentohet, sidomos në një ditë të themi shiu kur klientët janë duke qëndruar në mjediset e resortit. Dhe edhe pse jemi në fazën përpara hapjes, përpara ditës së madhe, ne kemi vënë që stafi është i kompletuar, merr shërbim në secilin segment të këtij resorti, si e del MELIÃ Durrës të funksionojë një kapacitet kaq të madh për Shqipërinë. Për sa i përket stafit, ne kemi bërë përpjekjet tona maksimale, duke promovuar si projekt, po gjithashtu në bashkëpunim me instancat përkatëse, siç janë shkollat e kuzhinës, me studentët e turizmit, dhe kemi bërë një fushat goxha me përmasa goxha të mëdha për të tërhequr të rinjt, të cilët e shohin si potencial pjesën e turizmit për të investuar në të ardhmen e tyre në turizëm. Ne themi çdo ditë i di që e tashmja dhe ardhmja e Shqipërisë është turizmi, po ndërkohë që shohim të tashmen e MELIÃ Durrës, duam të njohim dhe të ardhmen. Çfarë mund na zbulosh? Çfarë do të jetë risi? Risi është vetë MELIÃ Durrës, me thënë drejtën, për sa i përket kapacitetit që ka, ne kemi 470 dhoma, si thashë më parë, bare dhe restorante, për të patur një portofol goxha të plotësuar për sa i përket shërbimeve tona. Gjithashtu ofrojmë edhe një sallë konference 500 metra katror, e cila shërben edhe për sa i përket organizimit të dasmave ose eventeve të ndryshme, celebrime, e cila është me parametra të teknologjisë më të fundit dhe kështu e kemi portofolin e përfunduar edhe të kompletuar. Turizmi në vetvete është e tashmja dhe ardhmja e Shqipërisë dhe gjuha që bashkon kultura në emër të së bukurës dhe zhvillimit. Kjo është e pasqyruar qartë në MELIÃ Durrës. Duhet që ashtu si resorti dhe pikat e tjera të kemi një cilësi të shtuar të themi të shëbimin dhe klientit, në mënyrë që ai raport i cilësit shmim tashmë të mbizotëroj dhe me qëllimin që tashmë të kthehet pikërisht Durrësi apo dhe gjithë Shqipëria në një destinacion të vërtet turistik, ku njerëzit të rikthehen me mbresat mira, por edhe njëkohësisht të bëhen, themi, të japin atë elementin më pozitiv kur të largohen me mbresa më të mira dhe të shpjegojnë të tjerëve se çfarë është Shqipëria. Unë besoj se këtë vit do kemi një turizëm shumë të mirë. Mund të keni udhëtuar nga e gjithë bota, të qëndroni për një fundjavë apo me ditë të tëra. Në fund të kësaj përvoje, ju jeni miqtë e MELIÃ dhe kjo është shtëpia juaj e dytë. Miru të kofshim në vizitën tuaj të radhës.